Rreth 110 lek në një litër naft nga 183 lek që tregtohet në Shqipëri janë taksa. Kjo, por edhe efekti domino në sjelljen e kompanive të tregtimit me shumicë ka bërë që shqiptarët të kenë naftën më të shtrenjtë midis 20 vendeve në Europë. Qytetarët shqiptar paguajnë më shumë se gjithë rajoni taksa për karburantin. Peshën kryesore zë akciza me 37 lek për litër dhe taksa e qarkullimit me 27 lek për litër e vendosur kjo në vitin 2011. Në atë kohë, theksua se masa është marrë për të përballuar shpenzimet e larta të mirëmbajtjes së rrugëve. Pavarësisht kësaj, qeveria Rama ndërmori koncensionin e parë duke vendosur tarifë kalimi në rrugën e Kombit, ku çdo automjet i vogël paguan 5 euro, por edhe në vitin e ardhshëm qeveria parashikon të tjera rrugë që do të kalojnë me pagesë, ndërsa nuk parashikon të ndryshoj taksat për karburantin. Në këtë mënyrë, drejtuesit e mjeteve në vend do të paguajnë njëkohësisht dy taksa, edhe taksën e qarkullimit dhe tarifën për të kaluar në rrugë. Ndërkohë në rajon dhe më saktë në Maqedoni, konstatohet se taksat që aplikohen për një litër naftë janë vetëm 2, TVSH dhe akcizë, dhe pesha fiskale është dy fish më e ulët se në Shqipëri, por për tek kësaj ajo që vjet re në Shqipëri dhe që nuk paguhet në asnjë vend të botës, janë taksa e qarkullimit, ajo e skanimit dhe e markimit.